A e keni vrejt që në Met Gala disa prej veshjeve kanë qenë të inspiruara nga gjëra shumë interesante, ndodhi dhe krijime interesante. Derisa kanë dalë videot, më duket se një numër shumë i vogël i njerëzve kanë arrit me kuptu që janë të frymëzuara në diçka, madje disa e quanin budallallëk atë veshje, që është kjo veshje kot, ti shohim pak frymëzimet. Kjo është e para, ishte këtu e frymëzuar, e dyta, e treta, kjo është shumë interesante kon, edhe kjo, po ajo është pak ma interesant për mu personalisht. Beyoncé, pa tjetër. A i keni mendu që to? A ju ka shku mendja që janë të frymëzuara kështu, ose këtu? Shumë interesant.